Ke di se si kjo mu duk një ide mirë kur e mendova. Përshëndetje, mirëserdhe të kanalin Elvenar Clips. Unë jam Meda. Sot do të bëjmë një video review të paletës së Tati Beauty, The Texture Neutrals Volume 1. Ju besoj e pat tek unboxing, nëse se keni parë unboxing, ju lë videon këtu. Dhe vjen me këtë klifin kështu, ose mëngën, si quhet. Dhe është kjo paleta. Është e përdorur, mundova ta pastroja me letë të lagur duke e presuar pak, por shenjat do të mbeten. Tati tha që kishte menduar që pak a shumë do të bëhet pis, por kjo tregon që tje do paletën dhe po e përdor. Ka një finish tip mat në formë gome. Kjo është madhësia. Këtu ka të shkruar sasina e shadove dhe që shkruar të free dhe vegan. Këtu shkruan volume 1. Në fakt, habitem që nuk e ka të shkruar askund që quhet textured neutrals. Është thjesht Tati Beauty volume 1. Si? Dhe kjo është paleta. Tararara! Si që shikoni, ka një pasqyrë mjaftë madhe, e cila mund të përthyet totalisht dhe është perfekte për të bërë po preka shadow, të preka pak. Për të bërë make-upin, duket si një pasqyrë e madhe, është perfekte. Gjithsesi, kjo është e gjithë paleta. Po mundohem që këtë video ta bëj mjaft të përqendruar, në mënyrë që mos flas më shumë se duhet, se e di që mund të dalë e gjatë. 6 dhe 4 janë 24 nuanca të ndryshme. Unë ju shpjegova tek video unboxing që janë këtu emrat e të gjitha ngjyrave dhe këtu finishet e ndryshme. Pra kemi nga një mini paletë monokromatik, një ngjyrë pak a shumë, dhe këto janë nuancat. Memory, Ritual, Story, Sooth, Aura, Poet, në finishin matte, sequin, metallic edhe glitter. Unë do t'ju bëj një look tani, e kam provuar paletën, pra ndaj mund t'ju bëj një review, kam bërë disa make-upet të ndryshme, kam bërë prova për këtë video, kështu që në fund do t'ju bëj dhe swatches në një mënyrë interesante. Tani, sa herë unë filmoj, me sa duket, koha e ka vendosur që të jetë zymt. Gjithsesi, unë e ula ndriçimin, kaj sa mundem pak me ndryqimin natural, për të mos patur, mos hasur në problemin e videos të shkoj që ishte shumë e barë, sepse me sa duket, ndryshe filmojën në kamerë, ndryshe me del në kompjuter dhe kur i bëj export dhe e uploadoj, del akoma me barë. Kështu që për të evituar këtë, uroj që mos jetë shumë e zymt, por të jetë në sasinë e duhur të ndryqimit. Si që shikoni, kam vendosur foundationin, kam mbushur pak dhe vetullat, dhe do të fillojmë direkt me sytë për mos humbur kohë. Do të sjell një formë të re të make-upit të eyeshadows, kështu që uroj të dalë mirë, edhe do të filloj duke marrë ngjyrën matte sooth, vendoj është ngjyra e transicionit që do përdor të çdo kusht nëse do kishte këtë paletë. Marrim një furçë blending. Do t'a vendosë ngjyrën në gjithë pjesën e transicionit të syrit, por edhe poshtë, duke krijuar një thellësi të dukshme. Unë sigurisht i kam flokët e lagura, uroj mos t'ju bezdis, nuk e di nëse ju bezdis, po unë asnjëherë nuk i thaj flokët me tharse, se nuk dua që të digjen, se ju kam thënë që i kam flokët shumë delikate, edhe i lë gjithmonë të thahen vetë. Tani, pasi vendosa këtë ngjyrën e tranzicionit, sigurisht përsëri ngjyrën sooth, do ta vendos poshtë edhe do ta vendos në mënyrë që të marrë pak hapësirë poshtë, jo hole siç mund ta vendosim zakonisht, edhe do të kaloj deri poshtë kësaj pjesës këtu të syrit. Eyeshadow do ta tërheq për nga jashtë për të krijuar një tip cat eye. Në fakt kam marrë këtë ngjitsin që është shumë i bukur që më ka dhuruar Regana. Për ta vendosur, po nuk e di, nuk më ngjit. Edhe unë gjithmonë i bëj këto vetëm me furça. Nëse keni nevojë për shkakun dhe doni të rikrijoni këtë make-up, nëse është më mirë që herën e parë që e provoni të vendosni ngjitës, në mënyrë që të ruani atë formën që dëshironi, unë do të përdor vetëm furçën edhe ta nxjerr në këtë formë jashtë. Ngjyrat kanë pak kickback. Kickback quhet kur ti e prek ngjyrën me furçë dhe krijohet form pluhuri, ngjyra e shadow bëhet me grumbull dhe me thënë dhe është të dy raste. Tu e preka pa dashje, po e lashe shumë. Dhe të marrë një furçë tjetër blending, do të marrë ngjyrën ora, që është ngjyra e bardhë, dhe për të mos e lënë për në fund fare, do të apërdor për të hapur transicionin që kam bërë nga ngjyra tek vetula. E thelloj përsëri ngjyrën sooth,
okay, tani dukemi çik si panda. Do të marr një Ford Theater Blending dhe do të marr ngjyrën Poet, që është përsëri mat. Po vazhdoj me furça të tjera, sepse dua që furçat që përdora ti përdor përsëri nëse dua të sfumoj ngjyrat përkatëse. Do ta vendos në mënyrë precize duke përqendruar tek cepi i syrit dhe duke sfumuar shumë poshtë. Do të marr ngjyrën Ritual, që është kjo kafja shumë shumë e bukur, dhe do të vazhdojmë të intensifikojmë ngjyrat që kemi vendosur edhe t'i efsojmë. Tani do të marr një furçë të madhe dhe do mundohem të sfumoj në mënyrë të ngjashme të dyja anët dhe duaj që kjo pjesa e lartë të jetë më e lirë, më pak ngjyra, ndërsa të jetë pjesa poshtë ajo që ka më shumë ngarkesë. Tani do të marr përsëri ngjyrën Soothe edhe do të vazhdoj ta bëj blend tek pjesa poshtë syrit akoma më poshtë. Tani do të marr ngjyrën Aura, që është shumë e pigmentuar, dhe në formë korrektori do të prej këtë cicatrizë në fillim të syrit. Tani do të vendosim metaliket. Çfarë të vendos tek cepi i syrit? Mendoj të vendosim Poet metalike. Marr ngjyrën Sequin, që është mat me tiza, dhe besoj do të përzihet mjaft mirë me metalikën dhe me matin vet. Tani mendoj që është koha për të përdor ngjyrat glitter, edhe po mendoj të përdor Aura, që është metalike, është kjo këtu. Në fakt vetëm i kam presuar edhe ja si del. Dhe me shumë kujdes tani do t'i vendos tek syri. Dua ta përqendroj këtu në fillim. Unë sot përdor glitter glue, në fakt nuk kam edhe po doja ta përdorja, por këto rrin edhe pa ngjitës cicës. Siç e shikoni, ngjyra Aura ka glitter të verdhë edhe silver. Do të marr edhe cicat e Poet. Të mundohemi të provojmë sa më shumë ngjyra të jetë mundur. Do ta vendos pak këtu në mes. Edhe duket shumë bukur bëhet ky tranzicioni nga gold në të verdhë në roz me dita. Kanë filluar të më bien disa glitter në sy, edhe kjo është, këto janë ngjyrat e vetme të cilat kanë fallout, pra që bien në fytyrë. Do të marr ngjyrën metalike Aura për të vendosur highlight on the inner corner. Wow, okay, shumë e pigmentuar. Kështu që të marr një furçë për të bashkuar xixat që duken sikur janë pa vend aty, duke marr këtë furçën në formë lapsi edhe metalikën e bardhë që përdorën për të bërë highlighter tek cepi i syrit, do t'i bashkojmë bashkë në mënyrë që të duket diçka më e planifikuar se sa ashtu kot. Do të marr përsëri furçën dhe do t'i bëj përsëri sfumim. Ky proces i sfumimit nuk mbaron kurrë deri në momentin që ti po del nga shtëpia, sepse gjithmonë vëre diçka që ndoshta do të shtosh ngjyrë, do të heqësh ngjyrë edhe do t'i bësh fumin gjatë kohës. Pak a shumë me eyeshadow kam mbaruar, nuk po i bëj dot më shumë fumin se kaq. Do të përdor pak korrektor se duket sikur ka vënë në pak këto errësira që kam unë këtu. Do mundohem të vendos korrektorin në mënyrë strategjike që mos prek eyeshadow. Rikthehet spongji i Junos, Blue the Velvet One, po të me drejten, sikur që ka pak më i fort se sa i pari fare që kam përdorur, dhe për këtë nuk i thoj shumë e lumtur. Doja atë që ishte shumë i but dhe kjo nuk e thit fare foundationin. Dhe në fakt sot kam vendosur qik më shumë se duhet, sepse isha mësuar me atë tjetrin që e thit. Okej, kjo është më mira që mund të bëja. Tani, leti rikthehemi sfumimit. Edhe ta nxim për sëri këtë pjesën që donim ta kishim të nxirë. Në qëfarë do të marrim pak dhe nga ezeza, ezeza ishte shumë e pigmentuar. Pak fare. Okej, mendoj që arritëm intensifikimin që doja. Do të vendos laps të zi, që e lash diku këtu. Do të vendos laps të zi poshtë, do të vendos të YSL, dhe do të vendos një
thiet të holë peneli, duke përdorë këtë Hank & Henry, Slick With It, kërë fakt ishte në formë furqe, ishte era parë që po përdorja një penel i cili duket si stile lapse për lapse dhe e ka majën furqe dhe jo diçka të fort, si sfinxher të fort. Edhe ishte shumë më praktike për mua të paktën që kam pak vështirësi si eyeliner. Do të bëj këto të dyja, do të vendos edhe maskarën. Kam këtu këtë testerin e maskarës Legendary Lashes të Charlotte Tilbury. Edhe with my three products, ti mbaroj, tregulloj dhe vetullat edhe do rikthehem. Okej, sa po zbulova që nuk po filmoja. Po thoja që vendosa si blush ngjyrën Lunar Hazit, sepse nuk doja të vendosja ngjyrë tjetër në fytyrë, kështu që po përdor ngjyra neutrale komplet dhe përdora si bronzer, përdora si blush edhe si kontur. Do të marr pak nga bronzeri paletës së Tarte, që është kjo ngjyra këtu, edhe do ta vendos tek perimetri i fytyrës. Po mendoj të përdor bronzerat e tjerë, por ai i Fenty është i preferuar im. Edhe do të bëjmë pak cutting këtu me ngjyrën tjetër, që është ngjyra desert, edhe për të zhdukur këtë double chin-e. Në rregull. Tani tek buzët. Do të përdor highlighterin, edhe për buzët do të përdor këtë kombo time të preferuar, që është lapsi i Flor Mar 201 dhe buzëkuqi Colourpop What's Your Sign. Be back. Mendoj t'i vendos pak gloss, si thoni ju, sa për ta balancuar pak, po jo totalisht buzën. Do të përdor këtë furçën e Avon 107 dhe highlighterin e Pixie, do të përdor këtë ngjyrën rose, që të bëjmë pak mbledhje dhe pak thuash lidhje mes make-upit të fytyrës me make-upin e syrit. Okej, do vendos pak. Kjo xhaketa ishte mënyra ime për të channel my inner tati, por kanë rënë të gjitha ditët në xhaketë, të gjitha pluhurat. Mendoj që duket shumë bukur. Si thoni, kam mbaruar. Isha s'ka del kjo video 3 orë, u mundova ta bëja të shkurtër dhe tani të kalojmë tek swatches dhe tek përshtypjet e mia përfundimtare për paletën. Ky është make-upi. Pasi bëra të gjitha fotot që duhet të bëja, uroj të kenë dalë të mira, vjen pjesa më e... më e bukur besoj. The swatches, të thoni ju, se është e bukur the swatches i kemi parë, do të bëja të që se kam bërë ndo njëherë, miq, të dashur miq. Let's begin. Si që thash, këto janë ngjyrat matë. Let's swatch them. Do të filloj me ngjyrën Poet. Kjo këtu. Okej, kjo është ngjyra Poet. Këdi se si kjo mu duk një ide mirë kur e mendova. Next, ngjyra e dytë. Si mendoni, ti bëjmë si pas? Mendoj, do të bëj kësaj radhe, do të bëj të gjithë ngjyrën Poet. Bëjmë Poet Sequin. Poet Sequin është një ngjyrë matë burgundy si kjo, por ka xixa blu. Në ngjyrë duket pak më e hapur se sa versioni matë. Do të vazhdojmë me ngjyrën Poet Metallike. Ngjyra Poet Metallike duke që është pak si duokron dhe ka një shift në gold. Okej, më thëroni që unë fytyrën e kam me pudrë, me highlighter, me të gjitha. Do të marrë përsëri pak nga Metallike se nuk është shumë e pigmentuar, ose ndoshta nuk kisha marrë mjaftu shumë unë. Kjo është ngjyra Poet Metallike. Ka bazën kafë, është një ngjyrë duokrom, metalike hollë, jo si ngjyrat e tjera me xixa gold. Okej, dhe ngjyra e fundit është Poet Metalike, jo, Poet Glitter, dhe ta vendos. Okej, është kjo këtu. Po bëj pak një xhiro kështu që të shikohet.
Në regull, tani shpejt e shpejt do të bëj edhe të tjerat. Kjo është ora, versioni sequin. Ok, më duket se po bashkohet me foundationin tim, por... Kalojmë tek ora metalike. Ok, është kjo ngjyra këtu, ditët. Do ta presoj pak në këtë formë. Kalojmë tek sudh, matë. Sudh sequin është një ngjyrë kafe me dita gold. Që shikoni, mund të dalloj. Ditat fakt janë shumë konsistente. Janë të përqëndruara dhe nuk se janë në sipërfaqe të ngjyrës. Janë gjatë gjithë ngjyrës të presuara mjaft mirë. Vazhdojmë me sudh metalike. Kjo është një ngjyrë bakri, shumë e thjesht, shumë për çdo gjë, për çdo rast, e gjeni pothuajse në çdo paletë këtë ngjyrën. Është kjo këtu. Shumë e bukur. Dhe sudh metalike. Okay. Është kjo ngjyra gold, po ka dhe si ca refleks në të bardhë. Kalojmë tek ngjyra story. Kemi bërë i gjysmën e paletës, sa do kemi vënë. Kjo është mat. Story mat. Story sequin është një ta ngjyrë, por me dita gold. Kjo ngjyra portokalli, shumë e bukur e pjekur. Ngjyra story metalike, një bronzë shumë e bukur, më e ngrohtë se ngjyra sudh. Edhe pak duokrom me reflex gold. Okay, është kjo ngjyra këtu. Kalojmë edhe glitterin e story. Do të kushej. Edhe forta është që unë pas kësaj kam një event që du të bëj përsëri make-upin. Ok, shumë e bukur, e shikoni. Kalojmë me ngjyrat Ritual, mati. Ngjyra Ritual Sequin është njëta ngjyrë, dizat janë shumë të vogla, them të drejtën. Ka dita të bardha, pak blu, pak gold, po shumë të ralla, ndryshe nga ngjyrat e tjera. Do shta këtu e daloni pak. Kjo ngjyra si për së përqen, shumë nuk e di nëse do ta përdori ando një herë. Ngjyra Ritual metalike është një si gradient i këtyre metalikeve, më e errët, një bronz shumë e bukur e errët. Që është kjo këtu. Duket me tonalitet më të ftohtë se sa të ngrohtë, do thoja. This is a look. A ka vend për të zezën? Oh, më tojnë do të abe këtu. Dhe dizat e Ritual. To ka mundësi mos t'i kem provuar ndë njëherë, ose thjesht i kam provuar kështu në fytyrë në përprov. Okej, okay, qenë ka si një jeshile e pisët, më përqenë, shumë e bukur. Shumë e bukur. Kalojmë tek ngjyra e fundit që është Memory, edhe nuk e di se ku do ta vendosim. Ta vendosim të hunda ndoshta, po më mirë të hunda, mi që është edhe e zez, zot kush e heqen. Fillojmë me Memory ngjyra matë, është një zez shumë e pigmentuar, shumë e zez, pas një loj shkëllqimi, si karbon, dhe nuk do ta vendos, më thënë, tani ka ngellur vetëm zora të që zakonisht bëtë në pikat e zezë, dhe nësë më vendos a i shedot e zez, dhe bëtë dhe më keqë. Që që s'kemi që bëjmë, kjo është Ezeza Matte Memory. Ezeza Sequin ka dita blu edhe gold. Shumë e bukur. Edhe kjo këtu.
Ezeza metalike është shumë e fort, në fakt, duket sikur ka një tekstur më të tras se të tjerat, edhe ka refleks blu shumë të fort, po thoj se duket blu. Shumë e bukur. Unë asë këto njërët e jetë e shumë të bukura, po si përdojmë asë njerë. Ok, shumë shumë e bukura. Shikoni që ka refleks blu. I look ridiculous. Edhe më në fund, të njëra e fundi që është glitteri i memoryt. Shkjo këtu, gjithashtu me dziza gri edhe blu. Sa e bukur, shumë shumë e bukur. Ok. Mbaruam. Mërshme. O, zot. Dhe unë që mendoje që kjo është një ide shumë e mirë për ta bërë në të gjitha videot e mia kur unë do bëj swatches. Nuk e di që përta mëndja. Kjo është gjithë paleta dhe swatches të kësaj palete të mërshme. Tani që mendoj që duhet të shkoj të ha bukë shpet e shpet të lajmë dhe të bëj make-upin përsëri nga e para. Duhet ju them që është një paletë fantastike, pigmentim fantastik, mos gabo kësha kushton $28, gjë që është një çmim shumë shumë i mirë për një brand të ri, një youtubere, cila në fakt ka një emër mjaft të madh. Ishte një paletë që u kërkua dhe me zi po prisin të gjithë që të dilte. Ngjyrat janë fantastike. Do thoja që unë do të shtoja disa ngjyra të tjera, për shembull do doja të kishte një ngjyrë roz transicioni. Pra, t'ishte një bashkim i storit me poet, diçka e ndërmjetme, sepse mendoj që ngjyra që më përshtatet mua më shumë për gjithmonë tranzicion është vetëm story. Do doja diçka më të ngrohtë, më të lehtë. Ngjyrat metalike janë fantastike. Unë do t'i hiqja me ngjitës, sepse janë glitter dhe janë pak të vështira për të punuar. Ngjyrat metalike janë të mira, disa më pëlqejnë më shumë se sa të tjerat. Kjo poet s'po pëlqen dhe aq, them të drejtën. Ngjyra ora është e mirë për të fiksuar gjithë fytyrën, për të fiksuar gjithë kapakun e syrit. Memory është një matë fantastike që duhet shumë shumë pak për të bërë liner, për të bërë sfumim, erësim, o zot, nuk e di për flasë, nuk do të asho vete. Ngjyra poet, shumë e bukur, ju e dini që mua më përqenjë këto ngjyrat. Ngjyra ritual edhe soothe, ngjajnë me ngjyrat tek paleta ime preferuar e Colourpop që është Zodiac Palette. Kjo duket si Taurus, kjo duket si Virgo, që janë shumë të ngjashme me ato pra që mua përqenjë shumë. Kjo duket si Capricorn tek dhe Virgo, tek dhe Zodiac Palette. Po bëjmë lëmë shani se po duha ta mbyll këtë video se lashtë dhe s'ka dalë shumë e gjatë. Kjo ngjyra këtu s'më pëlqen shumë sepse është një lejla me bazë kaf. Unë urej gjithmonë kur ngjyrat kanë bazën kaf, i bën si të duken si të pista dhe dizat janë një mrekulli. Ngjyrat e mia të preferuara do thoja soothe, edhe story, edhe ritual. Këto të treja këtu janë të preferuarat e mia. Tek glitteri mendoj që këto të treja këtu sepse janë edhe më të përdorshmet për çfarëdo lloj luku. Jam shumë shumë e lumtur që e kam këtë paletë. Faleminderit të gjithë juve që e ndoqët videon deri në fund. Uroj t'ju ketë pëlqyer kjo video edhe nëse arrini ta blini, ta gëzoni sepse është një paletë shumë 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 e vlefshme, e bukur dhe që i shton shumë koleksionit tuaj. Kjo është një paletë që s'është limited edition, tati ka thënë, merreni me qetësi, mund ta blini kur të doni sepse do të jetë gjithmonë në Tati Beauty. Okej, nuk mendoj që kam lënë ndonjë gjë tjetër për të thënë. Faleminderit që më ndoqët deri në fund edhe this craziness gjithashtu. Edhe ju put fart. Shihemi në videon tjetër. Bëni like edhe subscribe video sepse shikoni deri ku arrita unë, vetëm që të marr like-un tuaj. Kështu që bëjni like nëse keni bërë akoma, edhe do shihemi në videon tjetër. Mua.